Zona, mirë më njësë. Mirë më njësë, gondje. Të boftë mirë kafja, të kemi zgju ko gjaherët me pi kafën, por si do që t'jetë, shpresoj që nuk të kemi pengu kështu shumë, apo jo? Jo, jo, dhe mjere ku flan pak me më rak, ashtu së flan heç, kështu shumë, një diki punë, s'po të pajsë. Mirë, nuk të pesë sigur të albjeri ura 4 më njësë ua 5, gjithë po më përzihet. Si me thonë, që atërë kërë i mi marrë veshë, është ora, ku më folë me kjo, maj gadi, ku pas 10 minuta, e më bogati shpejt, është po ftej, shkoj dikon, më si veshë veshë. Si do që t'jetë bukur për duke në si zakonerë, si kurse edhe në intervjistën para prake, që këmi pas diku para 6 muajsh, apo edhe më herët, po ashtu dhe në drejtë sociale, më pëllë qenë shumë. Po, pa të edhe të atë, pa dyshim që edhe t'i do për gjithmonë, veç për momenti nuk po mëjmë ju pa, ju vëvishmë. U, sa keqë s'po më shëa, po hupë shumë. Jo. Si do që t'jetë, të ta shojmë edhe ne, edhe shikusit, pas pak, diku pas një ore, këtë video në kanalin tonë zyrtar në YouTube, Klan Kosova Official, po ashtu dhe në faqen tonë zyrtare në Facebook, ora 7, në Klan Kosova, aty ku i transmitojmë të gjitha intervistat, storjet dhe materiale që i shfaqim në emisionin tonë. Zona, herën e kalume, kemi bisedu rreth pasionit, dashnis, të andër shumë të madhe për kuzhinën, ku keni bërë një gërshetim të kuzhinës tradicionale dhe asaj moderne, keni sjell receta që keni mësu nga nana juaj, besoj dhe nga gra tjera të familjes të andër, vjera juaj të cilat një farë forme kanë qenë dhe besoj inspirim për juve dhe e kanë mbjell një dashni tek ju për kuzhinën në veçanti për kuzhinën tonë tradicionale. Po, që ashtu është gongje, në më thonë, vaq kësaj punë në veç kom fillu pi kohës kër u largunara nga ne, edhe mu i me thonë kom cekën ma herë që nuk po lenë që profesionalist është më bo diqka nga punës i mirë, po në më thonë koha bën vetën edhe pasioni, dashuria ndaj një punë që ti dëshirë dhe normalisht që gjithë dhe ditë ma mirë, ma mirë. E une e pesho vetën që ajo metë, ju më kyqë që aty, nështë ta dhe koha shumë, që ajo më angashu ma shumë koha në fundit, kom qenë në shtëpim e fmije dhe gjatë gjithë kohës, veç në kuzhinjë e më balju kohën, edhe jo vetëm ajo, po vërtet e ndi vetën, si që në më njëzë vuna me pregadit një ardhë të bukur të ushqimet edhe mandej me vazhdu ditën. Nuk në me thonë që na gjithë lindim me një pasion. Pasionin e kryon ashtu sa ti pia vetës me dosh një punë dhe sa ti përmundosh me mësuma shumë për qatë ideja, për qatë loj punë që tyve që të kanë qelë dy. Ushqimi tash jo vetëm, dhe me thonë që akum marrë diçka për familjes, po dhe o kam bohë diçka shumë e madhe, po kom qef me nda dhe me tjerë se qka një, unë personalisht ku të jaj një ushqim. Nuk është vetëm receta tona, gëngje që i dime dhe o, qona të maroj një ushqim që është vetëm receta të, po mua kam kriot, ashtë qush me kriju një shije të re, që me bo ushqimit lojshme që halas vetëm nga një që si më kërku. Ta shohem dhe kur përshkoj. Po, mirë, Zona, kur ke fillu veç me marë kështu një, me u kryu një pasion për kuzhinën. A e kini mendu që një dit, do të keni edhe librin tuaj, ma dje do të ndoni, do të ndoni receta tuaja me gjithë botën, apo jo? Jo, përbes, e si do mos, kur jem puna të ushqimi, jo, unë e kom cek ma herët, nuk jo marë shumë ushqime, shumë pak, kom qenë këtë jetër botë, po tash librin e parë, kër e bona ushqime pjatë, edhe ka pas ushqime tona, dhe më thonë shqiptare, edhe të shishme, edhe ka pas pak që s'ka shumë, dhe më thonë, të shëndeshme, në përde në ushqime shqiptare, janë ma shumë brumënat, nuk kanë shumë recetat të ndryshme për shëndet, mirë po, metën në gjysë disa recetat mija që unë veç kisha qeft me shprej vetën edhe me ndova du me vëpru dhe me librën e dytë. E këtë dytin tash ju këmë drejtuva shumë, dhe më thonë, sendeve që do të më hongër ma shëndeshëm, edhe po ashto ideja vetëmija që s'kom ri me i përfundu krejt me një liber, edhe drejten me tregu nuk ma ka mormenje që, zdo me thonë, pëse kom pas sukses në të parën, ku mujtë me pas edhe në dytën. E shte njëta procedure, njëta ndjenjë, e njëta stres, a ka më pranua jo, se kësaj rade kom punu vesh me Amazonin, dhe me thonë një me kompani tjera, Amazonin dhe maj shtirë, mirë po. Cilat ka qenë ato kërkesat e Amazon që i ka drejtu për me pranu librin tuaj? Cilat ka qenë?
Po kërkesat është doshme, punu shumë, në lidhje me përmbajtje të rregullave të tyre. Po, Amazoni problemin më të madh që ta krijon është me çmime mas pari, se zakonisht autorët e librit gjithmonë e ka një luftë mes Amazonit sa po marrin royalty, dhe me tonë sa pare marrim në mbrapa për tyne, edhe sa pare në nëshesim libre. Oshtë pak problem me ta se qmimin zakonisht në që i apin ata, neve nuk nga konvenojnë si autor përshka këse lirësve nuk ju konvenojnë. Ja jenë shumë shtrejta, nësë shumë i lirë, neve nuk nga bjenë me marrë shumë royalty. Në më tonë aty pak ta komi një mos marveshje me ta, edhe kërë vjen puna të dizajnit, të... Glid është, dhe më thonë, në fotografia më rena, so e ki kornizimin e fotografisë, so e bënë është problem o. E une nuk e kom pas dizajneri, grafik dizajnin, dhe më thonë, e kom po krejt vetë. Aty pak po teki se me ansoret e dizajnit librit është shumë problem, o my god, një dhe të herë të këthejmë, jo e ke bu matë madhe, matë vukëll. Që ajo të ke merë po mas shumë të i komperë që shumë, sa shumë punë këmë bo për i të vitit kërë këmë lojnë librën e parë, dhe më thonë këmë fillu minjerë me dytin, me receta, më ndemë ujë, me shkrujt, edhe një tako, që është problemi maj madhë më Amazonën, që është për shambull, nëse ti mundosh me bo një kopje të recetës që a egziston, për shambull, me folë për historinë shqiptarëve, për donë me kopju për Google, automatikesha Amazoni ta këthem përgjegjën që a ke kopju për Google edhe nuk ta lejon asë një fjallë që egziston. Ajo është edhe normalisht që duna më ullje me detalizu qdo koncept të ushqimit për shkak se të këthejnë nëse këveç. Edhe egziston një loj shpjegimi që asaj recetës gati si njësoj. Si për shambull buka që e ko ku që s'ka në ilë, isë dhe dhe në këtë atë vetën për mënyrës e që shë bara qëtë do të me pas pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Mirë, besoj që do t'i shohim disa prej pamjeve që i kemi të librit fundit, ndërkohë sa ne do t'lasim, pra, vazhdojmë t'lasim atutje për librin. Titulohet edhe Healthy Habits in the Kitchen, vetë titulli po t'lën më nënkuptu që përmban ushqim të shëndetshëm. A mundesh me na i tregu disa prej recetave që ju keni vendosur me nda me të tjerët? Po, është Healthy Habits in the Kitchen, më thonë shpehit e shëndeshme në kuzhinë, zonës kukmit, dhe më thonë pjesa e dytë që po lidhet me librën e parë, edhe bacon bread është, më thonë, pjesa e tretë që une e përdori edhe brumnat shumë. Nuk dhe më thonë që brumnat jënë, normalisht brumnat nuk jënë gjithmonë të shëndeshme, mirë po ka dhe që e këmë përdorë milin, whole wheat meal, si së më ka haru pak në gjithë shqipe, dhe më thonë sende tjera që mund është mi përdorë edhe kërë bëm bejkë. Te qka mune që amë me përshi në Healthy Habits in the Kitchen, janë mëngjezet shumë janë të rëndësishme, dhe më thonë në mënyra se si pregadisim, qka loju shimit mëngjezet i preferojmë, po ashto sosat apo smoothies që i kemi, ato jënë të i përtënsesh me mënyrën e atyneve, po ashtu e kom nda recetën, jënë të lojlojsh me gëngje, se që s'po muja s'më ti nda krejt me një liber, sa shumë kom shijet të ndryshme me nda me juve gjithë. Kështu që po ashtu me pastat për shambull, pastat ne kemi shpehi, marim shpejt e shpejt i përdorim lojnë e pastave, i blenjë gjdo past për shambull, në të i dyshanit edhe nuk e dim se qka i qesim në atyneve, direkt. Ta shune, në shta dhe pse të pregadit, në shtopi më ka filloj pak më bua dhe ma... Kështë shumë jem më mendje, po kur vjen puna të ushqime, mi kërpu shjetë ndryshme, po kur vjen puna, akum qep ma shumë e pregadit të shpia, gëngjë, se tash edhe qumështin ka fillu me bo vetë, maroj qumështin e arave, maroj qumështin e ljeblebijave, pistachios, lojët ndryshme i provoj edhe vërtit, nuk është asë një sen që nuk egziston marken që na nuk mundu me bu vetë. I bon vetë këto qumështin e arave, përgadit vetë, e bon vetë në shtëpe? Po, vetë e përgadit në arde se preferoj shumë për vetë si dhe mos, po munduona dhe pak njës mja shti se aje donë qumështin shumë, edhe normalisht së flasë për qumështin regular që ne e bojmë me jogurtin që e nëzo vetë, dhe më ndeje dhe njështë edhe qumështin e gjitha këto, që a dhjem për i tumë, li tonë e krejti përgaditi vetë. A shte fështimi me i përgaditi, sepse ko gja interesant së pas nga dëgju që dikush në shtëpit e tyre përgadit qumështin e arave, apo të... Dosh me bo, ta qoj në recetën, shumë e dhe ma mira është që kur ti me ravranë për shambull smoothies, është një shie shumë e veçanë, se ma kuna pak shie në këtyneve arave, dhe që a ka një palje si të ethë, si është shumë e të
e unë kom qef mi përzi gjithmonë, edhe gjatë pregaditis, kur pregaditis do me thonë që gjithmonë i përduri orat apo almonds e këto tjerat, mirë po është e pa mundër nëse nuk përduri soy milk, ose është e pa mundër nëse nuk i përzi pak të që mi a jep një shie. Do me thonë që gjithmonë, mirë po pak a shumë e preferoj. E qumsht i orave është shumë e mirë, për gjithë shka mundësh me përdor. Ashtu kështu deri, më thonë, në tikur po blenë qumshtin, nuk po dan me blenë o qumshtin në deri, gjithë mund po blenë. Mirë po, andaj edhe pastat, kur po i filloj mi bo, më thonë, i filloj, pi boj me sosat prej shpis, më thonë, sosin temi kriaj, sa a mare blenë, për shambull, një tegël me një sos domateve, dhe veqë, se dhe nështë shka po më rena, une e përdori e maroj sosin e domate vetë, sosin e spanacit, sosin e specit, më thonë lojit perimeve të ndryshme, po ashtu edhe të frutave, që është dys njeri duhet me qenë pak ma mendje hapër për me i përdori dhe me i përzi, me lmesat që me ditë që farli shie përfiton, edhe besojmë që egzistojnë lojit lojit recetave të shëndeshme në shtëpinë e juaj, po veç normalisht në varët për nonat, dhe mos femna që punojnë, sigurisht ato nuk janë shumë ka kuzhina, edhe onë që ata për du mi a marë pak kohën edhe me zbulu diçka ma shumë e ma shumë, ku me ditë ku të shënë. E vërtet. Po pasat i përgatit një shtëpe vetë, brumin e pastave është ko gjatë një farë procedure, për më duket edhe ajo që shpesher mund t'jetë ndoshta edhe vështirë, po tjetër në anë janë të freskëta. Po. Jo, në tregu drejtën shumë e kompasion në pastën, ta shë komarë dhe njën edhe ajmë dimën, ajmë vetëm e sila shumë asinën, e është interesant se për përgatit të li farë dizajni, të li farë mund të shmërana mi mbushme, shka të kiqef, të li farë lojë. Unë spanaqin e përdori shumë, me thonë, zakonisht me spanaq që përzi, edhe i kinë gjyrat të ndryshme, më ndeja jo ka kreativitetin e vetë pjota, se që shë prezenton, është interesante dhe gjithë këto, më thënë gjatë prunimit të pastave, interesant. Së përndo këtë shumë e pështirë, dhe e marron brumin ashtu si është, edhe mande i përdor pak fëmijët më të ndihmu, edhe ju gëndë të edhe kriot atmosferë, është të fejnë një kosisht edhe realizohet dreka, dorka, apo edhe receta të reja. Libre, po? Pak, you know, pak a shumë mjë, tash i ka sa ishte maj vogël, punoj keme mund kishë qërë, kishë maj excited ade. E tash i ka hu pak interesimi, ka fillu pak murite dhe hinë atë botën e vetë, lojnë atë ndryshme se që po ka qërë, pak ma pak është i angazhuma, është të pritëllë, për të majtë një ndimu mua me të mi bu pastat bashkë, po apet, po mundona pak me inkuadru se është mirë. Po, po, shumë mirë. Po, ju keni edhe një tjetër, një fëmi tjetër, nuk e di sa mujë është i vogle. Sa është problem me qenë edhe non, një kosisht edhe me u marrë me një punë ka qëtë madhe, sepse me realizu një libër të tërë, i cili ka kërku nga Amazon shumë kushte që tjetë në mënyrën që shata kanë kërku, pas taj me vendosë se që ka me përmbajt libri, me realizu vetë ato ushqime, fotografit, po besoj që ka qenë e fështirë. E nonën tjetër jeni edhe nonë e dy fëmijëve që kërkojnë po aqë kujdes edhe ata për çdo ditë e natë. Po sigurisht, koha, në të menagjimin e kohësh, drejtën me të regu, na femna tjena shumë forta. Këta të të me ditë, kejtë ma shkujtë, na femna tjena edhe gurin e thejna për besë. Shpo thonë, s'po njësë na private, s'po po flasë për i gjithë të ndejë femna shka mundet me bo. Edhe kohën e menagjimit, më thonë, vesh me punu gjatë librit, më thonë, dizajnit edhe gjatë tekstit që akumë bo, nuk ka qenë, normalisht që ka qenë shumë e lëtshme dhe vëmendjen e fëmijëve nuk e kom do asë një moment, po menagjimin e kom pas shumë të mirë, gonxhe edhe e kisha nevoj për kohën temë, dhe me thonë fëmijë, nën e kanë kohën e vetë bukur, po është koha që edhe një vena vimë më relaksume për një diqka edhe i menagjurë. Po, ka dalë, një vjetë më ka bo, unë po thëmë, ma mirmenja që kom bo ma shpejtë se shumë njerës tjerë se tako me shpesh me disa autor tjerë flasim, ndojmë ideja. Ka njështë që ka 5-6 vjetë që punojnë njëtën projekt, du më thonë, edhe më kam pyqë që shke mujtë me bo ka shpejtë. Mirë po, në stop e këmbo, nuk jëmë nalë, se e disha unë më bu mu nalë, më ndë e di që ahaj se edhe pak e lo është, më më duhet me kry, më bu me marë ndorë. Mirë ka shku, e lo është me ka qenë bëllë, për tash du me pushu pak. Tash me shiu, po, që shpojtë, ka dojtë vëqë në shqitje, ka të interesuar?
Tek javën e kalume ka dalë sot, dhe më thonë, sot nura 10 natës e marë, me nëzi po presë me po se shumit bukur ka dalë, edhe me nëzi po presë në se vinë Kosovë, në ndo këto libra, vërtet është diçka, është e madhe për mu se vlerësohet shumë në Amerikë, dhe më thonë, me publiku një libër në shqime, vlerësohet shumë, e po mjetë marak më smarë në Kosovë me ndo bashkë me gjithë shqiptarët. E sidomos prej, dhe më thove shprej këtujt, me telefonata nuk po mëjë kërgjë me bo pa qenë vetë atje i gongje, dhe më thonë, duna pa tjetër më ardhe dhe me kry këtë punë se feels good, që thojnë. Edhe na mezi po të presi me të pa edhe në Kosovë, me të pa edhe në studio, sepse mjaftë më me lidhje direkte, kështu edhe me të aprish gjumin në 4 të mëngjeset. Këtë ka petë gongje, kështu me anisë, unë e ti dojnë amicitë, unë e 3-4 libra, unë e te alosu të akumë. E vërtet. Po flasim pak për planet, keni planifiku që libri të asilni edhe në Kosovë në librarit tona, nëse vishë janë të interesuara, apo keni ndo një plan për Kosovën? Po, sigurisht. Po kom qefë librin e parë, Taste of Albanian Food, është mirë me qenë normalisht, edhe pëse na ki dim, koncept, po dhe në intervistat e kalumë, nuk ka nën vajzë shqiptare që s'dina me i pregadit të shqimet shqiptare. Pra ndaj edhe këtë dytë këm pas qef pak me nda për vetën. Për Kosovë, po këm qef me i prudhët parin, sidomos edhe dytën, se vipi Prishtines, këm qef me nda me shëqninë, po shpresoj me arme bonina e të madhe, edhe me iftu, dhe më thonë kejtë të afërmet, edhe me shpegu pak për libri normalisht, edhe një të në kohë nëse ka mundësi me pas një kontakt me librarit të ndryshme, që po kom shumë pak kontakte, asë nuk përdi kujtë mjë drejtu, drejtën mjë tregu, e di që është të dashini... Që kujtë të vani dur, na të drejtojmë, me njerë pas emisionit mundemi me bisedu. Kujtë se disa është, so mundet njëri me diskutu, pas libën direkt mjë tregu, edhe pas normalin skriptën e këtoj që duna me ju dërzu, po shpesoj që po verës se kom njët me artë, edhe nëse nuk muna me shtim Kosovë, it's okay, vetëm se është mirë me pas. Të është një libër që është botuar në gjithë botën, edhe më mërmendja që kishme qenë mirë me pasë në vendimin time. Flasim pak, sa receta i përmban në këtë libër? 150. 200 kompilë. Po, me 200 e fillova, po mu dash një 50 receta gongje se u bu libri gati 50 dolar u shëtke, e nuk më konvenoj keqmimi se di se blerësve mande nuk i konvenon. Unë e këmë cek ma erët që atash nga shqiptarët jemi e këshyru me ble, sa ko ka 31 dolar, jo vëzë s'pe ble, edhe nuk e ble, në kështu shqiptarës, ma firë pelove 150 dikun ku munë me traktu, me gjejt mesin, kështu që i më ka dosh me ikë një 50 receta, edhe këmë leon me 150. Gati gjusë vite, mësë me menduhe që kam përgadit se i ki recetat në liber. Po më duhet që pjesa ma e fështirë për se cilën nën, ose babë, ose kush do që përgadit e ka problem, se që kam e përgadit sot, që kam e përgadit nesër? Jo, është shumë e vërtet, po paka shumë edhe vjen keqë, është shumë i drejtu njerëzë, se kam shumë kërkesa që më shkrujnë mesajë, apë ma e preceptën, apë ma e preceptën, vërtet nuk kam ku mullim në shku recepta ata është për sëri krejve, edhe nuk kam shef më kone një rande në atë mënyrë që mësë më shkrujtë e më kuptarë, mirë po një të nko, po më jenë keshme të në shkoble, libri në kikët recetë, dhe përshata është edhe libri, po një të në po më jenë ashtë të keshme drejtu njerëzve, po shumë po ka kërkesa me më shkruj recetat, më një ndërgudë, më thëmë privat mesajrat, e nuk po më një nga njerëve që njerëzve familjarë që e më të ofërë të po. Zana, duke që nuk keni punu shumë në krimin e ndo një faqe qoftë në Facebook apo edhe në Instagram, që është shumë e në kovët fundit, me i plasu aty disa video procedurat e përgaditjes edhe recetën. Duke që se ke përdor atë formë mas njëherë? Jo, se edhe koha pa ka qenë shumë, nuk më isha me kohë, nuk më isha me kohë gëngje, dhe andë pak e më pojë. Pra, po i lëmë në nënkuptu shiku si tonë që librin e gjenë vetëm në Amazon me përësit online, nuk e di se a vim përësit. Vetëm në Amazon përshkak se vitin, dhe më dhojë, kipi parë, më pasë shumë sukses shqipje pasë në Amazon. Edhe, pra ndaj vendohë sa vesh me Amazonin me përnu, edhe pse është, dhe më thonë, botu në gjithanën e botës, mund është në gjdo Amazon të kitë botën me përë, mirë përë, më dhe librarijat lokale, që është ka qenë në Kanada, Gjermani, Zvicër, Japoni, Taste of Albanian Food ka pas edhe në për librarijat, dhe më thonë në për dyqane, Walmart, është një dyqane
shumë e madhe këtu në Amerikë. Barnes & Noble vendosa mos me botu ashtu për shkak se fitimin përsëri unë e bëjsha mas shumë ti prej Amazonit. Edhe mendova se është në shumë mirë veç me Amazonit me punu prej Amazonit. Ka rezultu i sukses shumë libri i parë, libri i kaluar? Po, po shumë. I falenderoj besoj 5 gjithë njerës ku shumë ka përkrasi, sidomos shoqënia familjare. Shqiptare, Amerikane, Shqiptare, po po, ka pas, jashtë zakonisht nuk këpëtë, sa këpëtë nuk kanë shqipë. Ta shka njerë, për këpëtë në Amazon, për këpëtë një ki edhe 5 libra left, dhe me thotë që kanë metë pri kompanisë tjetër që e në shqipë. Dhe libri është i shqipë në 2-3 vizione, një në është paperback, dhe me thotë paperback është, e ka në faqin e si fletore, dhe cover, hard cover, është e forta. Po, e këptaj. A i shqipë shumë. Ka pas shumë sukses, për shumë dhe më ndetë është ta njësit dytë nëse kështë që bona më parë. Mirë, shpresoj që për tretin kemi folës në studio këto live në emisionën e mëngjestet. Edhe Zoana, faleminderit shumë për gatishmërinë me u zgju kaq herët në 4, po më duket, nëse zgaboj atje është 4:23 ora, apo po gabon. Kështu që shpresoj që si kemi zgju fëmijën të paktën prej zgjumit kaq herët me u marë mas nejton ditën me ta, sepse dita është shumë e gjatë. Pra i vogli e zakonisht të rënqutë si kohë, po nësot flajti mirë. Dhe është zona që përndoj me emision me juve. Keni emisioni shumë cool e keni emisioni, shumë më përqenë. Interesante dhe i do një do emisioni shumë interesante. Këmë qefë, djerë një që kom qenë pjesë me juve. Dhe shpesoj se ta komi së shpejti. Gjithë sëse të presim në Prishtinë. Të falja i bënë edhe një lotit kë i shistim dhe shpesoj se shpejti shihim atje. Me shumë qeftë me zipopresim edhe na marë të në Kosovë dhe me u taku e din që kemi një simpati shumë të madhe dhe për juve na që shemi kul edhe më safir të kemi kështu këgja kul. Falim derit shumë zona. Miru pafshim, Gondje, kalosh mirë. Miru pafshim. Mirë e ndërprem kështu dhe lidhen me zonën, ishte pra zona Qerkezi Krasniqi nga New York, osla tash më ka butuar librin e saj të dytë Healthy Habits in the Kitchen, por tani.